Dhe për të bërë një bilans të muajve të verës për turizmin në Shqipëri, por edhe për problemet e mjedisit, kam kënaqësi të kem ministrin e turizmit dhe mjedisit, zonjën Mirela Kumbaro. Zonjë ministre, kënaqësi të kem të lidhet drejt për drejt në Euronews Albania. Faleminderit juve për ftesën, kënaqësi. Zonjë ministre, do flasim gjatë për turizmin, por duke qenë se kjo është dalja juaj e parë, do doja shumë ta nisnim me dalja e parë për këtë sesion parlamentar. Do doja ta nënvizoja. Do doja nisë padyshim me skandalin e mbetjeve. Kemi parë qëndrimin e qeverisë, kemi gjuar kryeministrin në mbledhje në kuvent, por si është e vërteta e këtyre mbetjeve, zonjë ministre, dhe pyetja që çeson gjithë shqiptarët, çfarë do bëhet nëse ato kthehen pas? Me qënë se e niset me turizmi, po devijuat e kjo pyti që ka të bëjmë i mjedisin, të gjitha deklaratat që janë bërë nga qoftë nga qeveria apo në seancën e kuvendit janë gjitha të vërteta për t'ju rikthyer epitetit tuaj. Është një çështje në proces, në grupin e punës që kanë ngritur Agjencia Kombëtare e Mjedisit për sa i përket fushës së saj të kompetencës që ka të bëjë me monitorimin dhe kontrollin e territoreve brenda për brenda vendit, ka një grup inspektimi që po inspekton jo vetëm subjektet të cilat janë të përmendura në çështje në fjalë, por edhe të gjitha subjektet e tjera, sepse mënyra se si vepron Agjencia Kombëtare e Mjedisit, por edhe të gjitha agjencitë e tjera monitoruese në territor, janë ose mbi bazën e një analize e risku me planifikime, në mënyrë të tillë që të gjitha të t'ju vi rradha për të kontrolluar, ose mbi bazën e indicieve. Në rastin konkret, jemi mbi bazën e një indicie, të cilën po e verifikojmë, prandaj është gjithë ekipi i inspektimit është në territor për të kontrolluar gjithë dokumentacionet e këtyre subjekteve, por edhe subjekteve të tjera të ngjashme. Nga ana tjetër, jemi në komunikim të ngushtë edhe me organet ligjëzbatuese, siç është Prokuroria e Durrësit, për t'i vënë në dispozicion qoftë gjetjet tona për të ndihmuar gjithë procesin e hetimit të kontrollit përpara se sa të mbrihet në konkluzione përfundimtare, të cilat kërkojnë shumë dokumentime, kërkojnë analiza kimike të le të themi materialit që ndodhet në kontener, kështu që çdo konkluzion tjetër do të ishte shumë nxituar. Ajo që unë dua të theksoj është që të kuptojmë edhe për opinionin publik. Shumë kompani apo biznese apo industri të cilat veprojnë në territor, që nga ajo ushqimore deri tek industria e rëndë, që nga prodhimi çeliku deri tek manufaktura, që nga hidrokarburet e kështu me radh, patjetër janë industri të cilat krijojnë dhe mbetje, siç kurse krijon mbetje dhe një biznes, një supermarket apo një hotel që gjeneron mbetje të njëjtë natyre tjetër. Në ligjin e menaxhimit integruar të mbetjeve janë të parashikuara masat që merret dhe mënyra se si kontrollohet. Të gjitha këto subjekte duhet të jenë të pajisura me leje mjedisi për sa i përket mënyrës se si menaxhojnë mbetjet e tyre. Mbetje të cilat mund të kategorizohen të rrezikshme apo të parrezikshme. Dhe kjo përcaktohet akoma shumë komplekse dhe detajuar nga shumë analiza tjera kimike që subjektet që kryojnë mbetje duhet ti dokumentojnë. Në rast se këto kritere shkelen apo nuk respektohen, ka shumë agjenci që vije në lëvizje, qoftë për t'i kontrolluar në mënyrë periodike, qoftë për t'i kontrolluar mbi bazën e indicieve. Dhe po kështu, edhe transporti i tyre është i kontrolluar mbi bazën e një licence e cila nuk mjafton. Pra një subjekt që transporton mbetje, duhet të jetë i pajisur me licencë, pastaj duhet të jetë i pajisur me një kod unik, pa të cilën atë licencë nuk e ushtron dot, dhe nëse bëhet fjalë për eksportin e mbetjeve, qofshin ato të rrezikshme që mund të jenë përbërje të ndryshme kimike apo dhe të parrezikshme deri te ato mbetje që duken fare të pa rrezikshme, siç mund të jetë letra, siç mund të jetë plastika, kanë domosdoshmërisht nevojë për autorizim të Ministrisë së Mjedisit, në të cilën përcaktohet shumë qartë çdo element, pikat nga do dalin, vendet ku do tranzitojnë, vendet ku do të mbrinë. Përbëjnë të gjitha këto,
kritere ligjore që do të thotë mbi bazën e cilave eksportet e mbetjeve janë krejtësisht të ligjshme, mjafton që të respektohet protokolli, transporti i mbetjeve është krejtësisht i ligjshëm, mjafton që të plotësohen dhe të ndiqen të gjitha procedurat, ashtu sikur se dhe magazinimi i tyre për një kohë të caktuar brenda territorit të biznesit që i gjeneron, edhe ky është i ligjshëm brenda kushteve. Këto kontrollon Agjencia e Mjedisit, ashtu sikur se çdo veprim të paligjshëm ka dhe institucione të tjera siç është IKMT-ja, pastaj janë doganat, pastaj janë tatimet. Pra, në funksion të aspekteve të ndryshme, të gjitha këto agjenci vijnë në lëvizje. Tani gjithë ky proces për rasti konkret është në hetim e sipër, është zonë ministri përmend autorizimi është lëshuar për këtë rast me që e përmendët. Punët e tyre. Jo, nuk është lëshuar në këtë rast, sepse subjekti në fjalë nuk ka deklaruar eksport të mbetjeve, nuk ka bërë kërkesë për eksport të mbetjeve, por e ka deklaruar si mall. Dhe për sa kohë nuk e dim se çfarë ka saktësisht derisa të mbarojnë gjithë analizat, çdo deklarim do të ishte abuziv edhe i pasakt.